Unë uroj që ka me pas një ndryshim situatës, ka me pas një reflektim. Nuk është koha e tekave, nuk është koha e natëve, është koha e një zgjidhje. Do duhet kishte vullnet politik, veçanërisht lëvizjes vetëvendosjes si fituese e zgjedhjeve, mos të hilej ka shumë vetit, si më thonën, si më kriza politike. Krejt që ka mbetet me pa është me shpresu në një reflektim të njerëzve që s'paku nuk kanë hupë arsyen si rezultat indikimet presionet që bën nga partitë politike. Nuk mendoj që kjo është edhe tema për shkak se ata e dinë mirë që është në drejtën ekskluzive të lëvizjes vendosur me propozu këtë që ja u merr mendje. Njëjë sikurse nuk është në drejtën tonë që na më ja u propozu emrat në këtë rast për nën kryetar të kuvendit për shembull. Atëherë çfarë kryesie e kuvendit do të ishte kjo. Prandaj unë uroj që ka me pas një ndryshim situatës, ka me pas një reflektim dhe të vazhdojmë tutje. Nuk është koha e tekave, nuk është koha e natëve, është koha e një zgjidhje dhe kjo zgjidhje duhet të bëhet me një marrëveshje politike. Ne kemi dhënë përgjigjen tonë se si mendojmë që kjo marrëveshje politike duhet duket dhe duhet funksionojë, edhe të merremi me punët për të cilat vërtet qytetari me votën e tyre na ka thënë aty. Pra, të merremi me ato që janë domosdoshmëri dhe janë imediate, siç është përgjigja ndaj kostos lartë jetesës. Që është përkeqësardhje vonesa ka shumë të partive politike, tregon papjekurinë e tyre politike dhe varësinë nga komuniteti ndërkombëtar që ka qenë ndër vite. Praktikisht asnjë qeveri në Kosovë nuk është bën ndoshta vetëm kjo parafundit faktikisht, sepse tjerat kryesisht kanë pasur në ndikim ndërkombëtar që SBA-s që BE-s, dhe si po duket ende kemi kriju një farë varësie për komunitetin ndërkombëtar. Do duhet kishte vullnet politik, veçanërisht lëvizjes vetëvendosjes si fituese e zgjedhjeve, mos të hilej ka shumë vetit, si më thonën, si më kriza politike, po tjetë hapur të shikoj mundësitë. LDK-ja si duket i ka thonë jo, vetëm variant është PDK-ja, në rast se nuk do të ketë një koalicion me PDK-n, unë mendoj që gjasat janë të mëdha që shkojmë zgjedhje të jashtëzakonshme.